Pacientët të cilët kanë pësuar djegjen nga sot do të kenë mundësi të trajtohen në sallat të reja operimi pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Me një grant prej 1 milion eurosh të Bashkimit Evropian, u inauguruan 3 sallat e reja të operimit në repartin e djegje plastikës. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj deklaroi se ky projekt është një përpjekje e radhës për të sjellë shërbime të munguara dhe të nevojshme për qytetarin shqiptar sipas standardeve evropiane. Sot ne bëjmë të mundur fillimin e funksionimit normal të kësaj njësie të re. Janë rreth 1 milion euro të financuara nga një grant i Bashkimit Evropian që kanë mbështetur këtë projekt. Ky projekt u inicua pas tragjedisë së Gërdecit, megjithatë, ngjarje të tilla vazhdojnë ndodhin për fatkeq shoqëri, po të paktën sot ne jemi shumë të sigurt se mund të përgjigjemi në mënyrë në dur, sipas standardeve të përparuara edhe europiane, këtyre lloj sëmundjeve. Edhe impjanti i trajtimit të ujrave dhe të gazrave, që pastaj do të përcillen në mjedis, është një gjë moderne që të sjell edhe më shumë siguri për mjedisin. E pranishme në inaugurimin e projektit të rikonstruktimit të plot të bllokut operator të djegje plastikës, drejtoresha e QSUT Ogerta Manastirliu u shpreh se shërbimi i ri që do t'i ofrohet qytetarëve do të jetë një ndihmë e madhe për pacientët e moshave të vogla, të cilat përbëjnë dhe shumicën e rasteve me djegje. Është një hop cilësor, padyshim ofron më shumë siguri dhe progres në trajtimin dhe kurimin e rasteve. Duhet të themi që janë rreth 1000 e më shumë operacione që zhvillohen në vit në shërbimin e djegje plastikës, 60% e këtyre operacioneve kryhen tek fëmijët. Spitali i djegje plastikës pranë QSUT është i specializuar në kurimin ndaj pacientëve që kanë pësuar djegje trupore. Me financim nga Bashkimi Evropian, ky seksion i shërbimit shëndetësor është pajisur dhe me strukturë moderne të implanteve të pastrimit të ujit dhe të gazit të emetuara nga reparti.